يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Hamdi dhe të gjitha falënderimet I takojnë Allahu subhanahu wa ta'ala, krijuesit të gjithësisë, salavatet dhe selamet e përzemërta, qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, tregohet një histori ndërmjet një dietari dhe nxënësit të tij, I cili dietar ka pasur Shaqiq al-Balkhi. Dhe një ditë prej ditëve e pyet nxënësin e tij Hatim al-Asam. Dhe këto dy ditë kanë qenë prej dietarë të mëdhej. Pra Hatim al-Asam, nxënësi Shaqiq al-Balkhi, po ditë kanë qenë dietarë të mëdhej. Edhe një ditë prej ditëve Shaqiq al-Balkhi I thon nxënësit të tij, "Mundhu meta sahibtani." Sa ku ke që më shoqënon? Pra që sa ku je mezlisët e mija që sa ku mëson të kone. Hatim I thot, mundhu 33 sene, prej 33 viteve. Që 33 vjet jam nxënës, jo të xhamati, jo të rrin mezlisët tua, marrëdhje prej teje. Mësuesi thot pastaj, "Famada ta'allamta minni fi hadhihi al-fatra?" Çka ke mësuar prej meje këto 33 vite? S'jan pa, kanë 33 vjet me nejt, kanë një orë në ditë me nejt, po bojnë shumë. Thot, çka ke mësuar për këto 33 vjet? Hatim al-Asam I thot, 8 mesele. 33 vjet thot 8 mesele I kam mësuar. Dietari thot, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Thot, "Dhahaba umri ma'aka wa lam tata'allam illa 8 masail." Thot, Allah kemi më kthim me dhënë llogari. Thot, 33 vjet vetëm 8 çështje I ke mësuar prej meje, 8 mesele. Ashtë për të habit, 8 mesele, 8 çështje më mësuar 33 vjet. Nxënësi I thot, "Ja ustadi lam ta'allam ghayraha wala uhib an akdhib." Thot, "O mësuesi jam, thot, s'kam mësuar tjera, edhe s'po duam të rrejt. Me thon kam mësuar më shumë, çto tëjtë I kam mësuar." Thot, "Hat ma indaka li asma." Thot, "Po tregomi cilë janë ato 8 mesele." 8 çështje për 33 vjet. Janë thot e para është, thot, "Inni nadhartu ila al-khalqi fa ra'aytu kulla wahidin yuhibbu mahbuban." Thot, shikova tek njerëzit, tek krijesat, edhe pas se si cili njeri e ka një të dashur. Çdo kush ai dashuron diçka. Dikush në parën, dikush në shtëpi, dikush në shëtiqet, dikush në deti, çdo kush e ka një të dashur. Thot, "Fa idha dhahaba ila al-qabri faraqahu mahbubuhu." Dhe kur shkon në varr, largohet prej tij I dashurit I tij. Do çfarë të dashurit ketë në këtë botë me njerëzit pasuri të mirë, thotë kur shkon te varri, ndahet me të dashurin. Thotë faj'altu al-hasanati mahbubi fa idha dakhaltu al-qabra dakhalat ma'i. Thotë dhe bona të dashur tim veprat e mira, që kur të hinë në varr, të hinë me mua. Dhe pejgamberi alayhis salam çka thotë, të vdekën përcjellin 3 sende: pasuria, familja edhe vepra. Familja, pasuria kthehen, vepra jote zbret me ti në varr. E ki Hatim al-Asam thot, "U bona të dashur time veprat e mira, që kur të vdes, ato të vinë me mua në varr." Sepse të gjithë të dashur ndahen, nona, baba, fëmia, gruaja, shoqënia, pasuria, të gjithë të lojnë të vetëm në varr. Kush zbret me ti, punë e mirë. Thot edhe u shoqërova me punën e mirë dhe bona të dashur timin, që ai të zbresë në varr. Thot e dita, meselja dita është, "Inni nadhartu ila qawli Allahi ta'ala." Thot e analizua fjalën e Allahut, një ajet e Kuranit ku thot, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa." E kush ju friksua paraqitjes para Zotit, pra ditën e llogarisë, dhe ndaloi vetëm prej epsheve, xheneti është vendi I tij. Thot, "Fashtahattu nafsi fi daf'i al-hawa hatta istaqarrat 'ala ta'ati Allah." Andaj thot e detyrua veten të lufton epshin tim që të qëndroj në adhurim ndaj Allah. Tha ku lexoa këtë ajet se në ditën e gjykimit, ai që I ka frikë Allah subhanahu wa taala në këtë botë, ai njeri
do të vendi ti a xheneti, por me kusht ta lufton epshin, egojnë e tij në këtë dunjë. Thotë për këtë do të rua ta luftoj epshin tem, egojën time gjatë tërë jetës që të qëndron ajo në adhurim ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Thot meselja e tretë është inni nadhartu ila hadha al-khalqi faraitu anna kulla ma ma'ahu shay lahu qima hafidhahu hatta la yadhi'a. Thot i shikova njerëzit, krijesat e Allahut dhe e pa se secili njeri që ka sende me vlerë, thot e ruajte me kujdes të madh që mos ta humbe. Thot pastaj thumma nadhartu ila qawli Allah ta'ala ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq. E lexova ajetin ku thot Allah Ta'ala, ajo që e keni pranë vetës së juaj është e përkohshme, ajo që është tek Allahu është e përjetshme. Thot fa kullama waqa fi yadi shay'un dhu qimatin wajjahtuhu lillahi liyahfizahu 'inda. Thot pastaj prej këtij momentin çdo send që vike dorën time me vlerë e jepshna për Allah subhanahu wa taala që ta gjojnë botën e ardhshme. Pra e pash njerëzit, që ka një kert mirë, e siguron me lloj sigurimi, edhe për një gërrith me të vogël e siguron. E siguron edhe nëse e ka diku në parking këtu nëse tan vitin, e siguron nëse i bën ndonjë breshë, ndonjë guri, ndonjë diçka prej nal, me pas sigurum, ose vlerë ka. E shtëpinë e siguron, atë e siguron. Çdo sen që ka vlerë, shkojnë e sigurojnë apo kujdesen që mos ta humbin. Thot kur i lexova ajetin që thot Allah Ta'ala ma 'indakum yanfad, atë është e jo, është e përkohshme, domethënë një ditë nuk do ta keni. Wa ma 'inda Allahi baq, ajo që është e Allah është e përjetshme. Pra atë që jep për Allah na e ka me gjin ditën e gjykimit. Thotë për këtë çdo herë që më viket diçka në dorën time me vlerë, e jepshna për Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ashtu kështu një ditë kemi u dha prej sajna. Ashtu kështu një ditë kemi me lën. Qoftë pasuria, qoftë gjithçka kemi u nda një ditë. E siguroje, më mirë siguroje për me gjithë botën e ardhshme. Tregohet një njeri në gjithë duke kaluar për të pazar në treg, është një kalavesh trushit, rrushë mire, edhe e blen thot, hajtë të shtëpia është me hongër me gruajnë me fëmijët. Por kur shkon te shtëpia, i thot gruas çka kalavesh trush, le çati inshallah ma vonë e hajna. Edhe në çat moment i del një punkt, i del. Kur kthejnë ma vonë te shtëpia, haj gruaj çaj rrushi, thotë vallahi hangër. Që s'ka me të kërgjën, thot vallas një kokër. E fshinën krejt. Edhe nalt me ndohet, thot, një kalavesh rrush s'ma kanë rujt as një kokër. E pas të vdesun e shka kanë me bu këtë me parët e mi, di, fëmija, pasarët e mi. I hargjojnë s'me nëjë kur gjohë për mund. Bismillah, del për shpije, shkon e gjohën dikon një tokë matë mirë, ku ashtë. Gjanë e gatë, edhe disa punëtor, edhe bismillah me janis një gjami këtone. E thot, amaroj një gjami këtone, tokën e lonë për Allah, gjamin e lonë për Allah, e sa të ekziston gjamia, mund vinë se vapën botën e ashme, masit të desë. Thot rrushin i kokër s'marojta. E ma mirë pe ja parët ati ku nëse kam dobi prej të nëve. Sa të rrushin ato hajt, hanë e pinë, shkojnë dhe harrohen. Ama kjo thot xhami thot të ndërtoj që se vapë shpërblim të vinë vazhdimisht. Sa të ekziston xhamia mu shpërblim do të vinë ditën e gjykimit. E për këtë thot Hatim al-Asam thot fa kullama waqa fi yadi shay'un dhu qima wajjahtu lillahi liyahfazahu 'inda. Thot çdo sen që mbikën dorën time me vlerë e jepshna për Allahun që ta xhojnë në ditën e gjykimit. Meselja e katër thot inni nadhartu ila al-khalqi fara'aytu kulla wahidin yatabahi bimalihi aw hasbihi aw nasabihi. Thot kam analizuar krijesat dhe kam vërejtur se secili mburret me pasurinë ose sojnë e tij, me familje, me paraardhse, me pasardhse, me gjithçka që ka, shkon e krenohet. Thot thumma nadhartu ila qawli Allah Ta'ala inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Më i mirë për ju është ai i cili më i devotshëm te Allahu. Njeriu më i mirë është prej mesin e juaj ai i cili është më i devotshëm te Allahu, ai që i ka më shumë frikë Allahut. Jo pse jam gjali filonit, jo pse jam nipi filonit, jo pse babën e kam bret apo kujt diçka. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Më i mirë për ju është ai i cili më i devotshëm te Allahu. Kush i ka më shumë frikë Allahut, ai është më i miri. Fa'amiltu fil taqwa hatta akuna 'inda Allahi karima. Thot andaj punua me devotshmëri që të jem i nderuar tek Allahu. Pra shikua njerëzit si cili u krenoj ke me çka? Unë jam prej fisit filonit, unë jam prej familjes filonit, unë jam prej tina, të u krenu, unë e kam këtë pasuri, unë e kam këtë post, unë e kam atë, e kam këtë.
Thot pastaj kur lexua ajetin Allah thot në Kur'an, më i miri për ju është ai i cili më i devotshëm te Allah. E thot çka bona ki Hatim Nesam, u kapa për devotshmërinë që te Allah të jam i ndershëm. Te Allah të jam dikush, jo te njerëzit. Për këtë njeri, shiko kush je te Allah, jo kush je te njerëzit. Se njerëzit për një të keqe të ju ban mirë tani jetën, për një të keqe ndonjëherë ti fshin krejt ato të mirët. Thot kur s'ke viti për këtë. Kur s'ta kanë pati hajrin. Andësha arrit me bukën tonë, me ujnë tonë, me ndihmën tonë, me gjithat mirë tu, një ditë, ku e di? Ju rrotullohet e se dhe janë krija dhe thot, kur s'ta kanë pa hajrin. Ti fshin këtë mirë, ti harron. Atë Allahu, nëse tani jetën ki bojnë gjunohe, me një pendim të sinqert, Allah krejt këshije ti fshin, edhe bojnë njëri i mirë. E për këtë shiko kush jetë Allah, jo kush jetë njerëzit. Se të njerëzit rrotullojnë, sot i mirë nesër i keq, sot i keq nesër i mirë, varet për interesi, çish janë pazari, çashton edhe njerëzit. Sot je i keq, nesër një kafe e pa ti, mashallah, bën shoku më i mirë për një kafe. Sot i më i miri për ta, një gabim e ban, një vones, i ke ardhur me vones, prishë çështnia. E për këtë thot, familtu fi taqwa hatta akuna inda Allah kerima, andaj punova me devotshmëri që te Allahu të jem i ndershëm, i nderuar. Thot meselja e pestë, inni nadhartu fil khalqi wa hum yat'an ba'dhum fi ba'd wa yal'an ba'dhum ba'dha wa aslu hadha kullu al hasad. Thot i kam analizuar, i kam shikuar njerëzit, shoqëritë mes vetë, pse shoqëritë mes vetë e mallkojnë njëri tjetrin, pse luftojnë njëri tjetrin. Pse i dhëron mes vetë, pse ka gjithë këto probleme mes njerëzve, thot e pas origjina e këtij tyre ishte zilia, xhelozia. Shkaku i xhelozisë. Pse keni pas më shumë se unë, e mallkon e urrejnë, ç'mos munduhet me bën, vetëm të arzoje. Pse ki ka më shumë se unë pak pasuri, gjithçish duhet me bën, ta uli këtë punë. Pse ki ka është më i ndershëm, më i njohshëm të njerëzve, duhet me ul këtë diçish, e duhet me gjetë një rrugë si me ul, me poshtru. E thot Hatim Nesam, thumma nadhartu ila qawli Allahi ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Thot Allah në Kur'an, ne kemi përcaktuar ndër ta gjendjen e jetës në këtë botë. Pra Allah i ka caktuar, i ka ndarë rrezikut. Pse o njerëz, pse u vrani mes veti? Pse u rrejni njëri tjetrin? Pse u mallkoni mes veti? Kur Allah si thotë ja ka ndarë rrezikun. Mos kitu se kur kush se han rrezikun tan. Bota mu që kënë ka mushtrit më të forta, me të amur, diçka që janë riskë jënë, nuk mundër. E për këtë thot Imam Shafi, thot kër e kuptua se riskën të janë nuk mund me hongër askuqi, thot mu qëtësu krija. E origjina gjithë që t'jë probleme, përqarive, ndarje, kusha? Gjelozia. Tu pas në Afrikë për i riskët, valla do të ma zemë venin punës. Po sa, mërë ma riskën të anë të mu riskën e venë. Po jo se unë kam pas me një këtë punë, po ki boni dallavera e më mur vendin e punës. Okej, për dallaver ka me dhonë llogarin ditën e gjykimit, apo nuk e ka mor riskun tanë. Riskun son ta merr kurkush, ai që është i caktuar. Nëse Allah xhaleshan ta ka caktuar gjatë jetës sonë, shembull, po thoni shembull, 1.124.000 franga të mi pas këtë risk. Pa i hongër që të 124.000 franga riskun, pa i hargjuqat nuk i me vdek. Në momentin kur të krit risku, krit edhe jeta jote, u krimo. E për këtë mos kije frikë, se riskun ta nuk e merr kurkush. E thot Hatim Nesam, fataraktu al-hasad wa ijtanabtu an-nasa wa alimtu anna al-qisma min 'indillah, fataraktu al-hasad anni. Thot andaj e largova xhelozin nga vetja ime, u largova prej njerëzve dhe kuptua se ndarja është prej Allahut, pra risku është prej Allahut, andaj s'kam për të pas xhelozi as kujna. Pse ti kem xhelozi? Po kërë 100.000 franga, po për vetë e ka. Po vallan 2 muaj po shikem pushime, po për vetë e ka. Shkam deri aty në Facebook mu krenu mu, për vetë e ka pushim. Nëse ki shiju në kënaqësi, ti ke shiju, nëse shijoj pe këto, pse ti kënohesh ajo në dieti, apo dikon në pushim. Apo pse i ke këtë shtëpi, apo pse i ke këtë pasuri, për veten e tonë, por mos harro se sa më shumë kishe, më shumë ki përgjegjësinë ditën e gjykimit, më shumë ki me dhënë llogari. A pejgamberi Ali radiallahu anhu thot, kjo dynjë thot halali i sajna, se jenë të lejueshme të sajna, janë llogarinë ditën e gjykimit. E harami i sajna është dënim botën e ardhshme. Domethënë nëse ki shumë pasuri halal, ki me dhënë llogarinë ditën e gjykimit, pa çeta ki me dhënë llogari. Po nëse pasurinë e ki me haram, ki mu dënun ditën e gjykimit, meriton dënimin e Allah. Pra kjo dënjo kështu është, ose llogari ose dënim.
Pra ose shpërblim botën e ardhshme ose ki mu dënu. E fort mos u kreno nëse ki e shëm të ka dhon shëm Allah pasuri se dosh me dhon llogarin ditën e gjykimit. Kë fitova, kë harxova si e shpenzove e kështu me radhë. Meselja 6 thot inni nadhartu ila al-khalqi yu'adi ba'duhum ba'da wa yabghi ba'duhum ala ba'd wa yuqatil ba'duhum ba'da. Thot i pash njerëzit si armiqësohen me njëri tjetrin, i bojnë zullum njëri tjetrit dhe luftojnë njëri kundër tjetrit. Thot wa nadhartu ila qawli Allah ta'ala inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Thot me të vërtet, jo armik e keni shejtanin. Thot atë llogaritën si shejtan. Qish bet njëtën kible jemi armik me zvejti, s'du me ti pasni, s'du me pasni. Njëtin Ramazan e agjerojna, njëtin Safrina, njëtin Zot e besojna, njëtin pengamer kemi pengamer, njëtin libër e lexojna Kur'anin, edhe prap armik me zvejti. Muslimon armik, nuk do sit me apo. A me tjertë, ku ta shefësh goja të vesh, tu busqesh, tu kesh me ta sjellë të mira. Allah Gjeleshan shka thot për pejgamberin alayhis salam dhe sahabët, Muhammedun Rasulullah, Muhammed është i dërguari i Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'un 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Ata që janë me pejgamberin janë të ashpër ndaj armiqve të Islamit, ndërsa më zvejt janë të mëshirshëm. Të mëshirshëm aq shumë sa na nuk mund të paramendu sa të mëshirshëm ka qenë sahabët me zvejti. Sa të mëshirshëm ka qenë gjenerata e parë me zvejti, gjenerata e këtij ummetit. Çfarë dashnie kanë pas me zvejti? S'kan pas urrëtie, s'kan pas armiqësi. E sot problemi është musliman anë mban bosh shumica për muslimanëve armiqësi me zvejti dhe kanë harruar këtë inna shejtane lakum adu. Shejtani është armiku juaj. Fattakhidhuhu aduwa dhe konsideroni as si armik. E jo vllahën tanë që thot la ilaha illa Allah. Thot fataraktu adawat al-khalqi wa tafarraqtu li adawati ash-shaytani wahda. Thot për këtë lash pastaj armiqsinë ndaj krijesave dhe armikun vetëm e mora shejtanin. Edhe mundosh ta luftoj gjithmonë kundër shejtanit. E jo kundër muslimanëve. Meselja 7 thot inni nadhartu ila al-khalqi faraitu kulla wahidin minhum يكابد نفسه ويظلها في طلب الرزق حتى إنه قد يدخل فيما لا يحل له. Thot i pash njerëz se si e lodhin veten dhe poshtrojnë veten duke kërkuar rrezikun, mandje edhe futen në gjëra që nuk i lejohen. Veç të arrijnë një pasuri, unë ta kem një shifër sidoqoftë, e nënçmoj vetveten. Am shaj njerëzit, am nënçmojnë, am më thonë çmos, veç unë e kam qëllim valla me bëni shifër. Veç se ka gale. Çka i bën njerëzit, çka i thonë njerëzit. Veç kësoj me pas parë. Thotë wa nadhartu ila qawli Allah ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Çdo gjallësi në tokë te Allahu ato e kanë furnizimin. Allah çdo krijesë në tokë që është ja ka dhënë furnizimin. Thotë fa'alimtu anni wahid min hadhihi ad-dawab fashtaghaltu bima lillahi ta'ala wa taraktu ma li 'indahu. Thotë për këtë pastaj e llogarita veten se unë jam një gjallës për këtij gjallësave edhe Allah edhe mua ka caktuar rrezikun e për këtë çdo sen që e kish na ifna për Allahun dhe unë mbështesh në te Allahu që ai rrezikun të ma jep ashtu siç e ka caktuar. Dhe në fund thot inni nadhartu ila al-khalqi faraitu kullu makhluqin minhum mutawakkil ala makhluqin mithla. Thot i pash krijesës se si mbështeten njërin me tjetrin. Krijesa mbështetet te krijesa. Kjo krijesë mbështetet e krijesë. Thot hadha ala malihi, thot kim shtetet në pasurinë e tij, wa hadha ala dajatihi, thot ki mbështet në vendin prej ka vjen, wa hadha ala sihati, ki qëtër mbështet të shëndeti, wa hadha ala postin e tij. Çfarë posti ka? Thot kur shikova jetën wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, kur mbështetet te Allahu, ai mbështetje i mjafton. Thot fataraktu tawakkul ala al-khalq wa ijtahadtu fi tawakkul ala Allah. Thot e lash mbështetjen te krijesat dhe mbështetja në Allahun. Thot isha fitimtar. Mbështetesh te pasuria nëse s'ka pasuri, shkoj pasuria. Mbështetesh te posti nëse s'e ke postin, 4 vjet, 6 vjet edhe shkon. Mbështetesh te filani nëse vdes shkon. Mbështetu te i përjetshmi te Allah subhanahu wa taala. Çdo çështje që jetës sonde lën në kujdesin e Allah subhanahu wa taala. Në fund çka i thash Shaqiq al-Balkhi nxënësit e tij Hatim al-Sam, tha barakallahu fika. Allah të bekoft. Me të vërtet pas e mësu bom. 33 vjet e ka shoqëruar hoxhën e tij, Shaqiq al-Balkhi,
Nxënësi i tij Hatim Nasam i tha sa më kishe shkruar 33 vjet. Çka ke mësuar prej me 8 mesele. Thon pas ka shkuj jeta me ti krejt kotër 33 vjet veç 8 sejnë më mësuar. Thot haj tregomi, ja tregon këtë mesele, thot barakallahu fik, Allah të bekoft. Boll pas ke mësuar. E pas e kuptuar realitetin e jetës, e pas e kuptuar realitetin e mbështetjes në Allah, e pas e kuptuar këtë me këto 8 mesele, ansa për ne jo nash është shumë thjeshta. Çka bëj, çka pasim këto 8 mesele. S'ka shumë interesant që to është Islami. Që ston nëse do me kuptuar realitetin e kësaj bote, këto janë të 8 mesele. E nëse se kupton realitetin e kësaj bote, priti përçarjet, priti problemet, priti ndarjet, prindi me fëmijën, burri me gruajen, vëllezërit me zveti, për pasuri, për çështje e kësaj bote, çdo ditë tu nda e tu porça, e tu vra, vëlla me vëlla, e bab me bir, e bir me bab, e kështu me radhë. Në të kaluarën, muslimanët, vëllezërit musliman e kanë nda pasurinë me zveti. Nëse jetojmë një kohë, pasuria është në nda. Pasuria ndan vëlla me vëlla, prej një none, prej një babë, 20 vjet, 30 vjet, 50 vjet i kanë bë, kur të ishin nda, as për bajram, as për kur gjë. Pse? Po një 2 metrë tokë që di, ku e dajtën tokën, ato 2 metrët, jo jemi, jo që edhe u idhnun edhe u ndajtën. Për 2 metrë. Shejtoni, kur si përça njerëz me 10.000 metrë tokë, me kanë gjithë metrë tokë. Ta keni pa në megje, këtë megje, ishin rrë për shka ki megje, pa i megja këtë i ka gjithë metrë 1 metrë, si ka 200 metrë. E shejtoni që atë është ato rrejtën dhe përçarën. E lusim Allah subhanahu wa taala ta kuptojmë realitetin e kësaj bote dhe na bën prej atij të cilët kapën për ahiretin, përgatiten për ahiretin, sepse el-yawm el-amal wala hisab, sot kemi punë nuk ka llogari, wa gadan el-hisab wala amal, nesër ka llogari, nuk ka vepër. E dunya mazratul akhirah, dunjoja është baçi e ahiretit. Çka të mjellështon, kime kur në ditën e gjykimit dhe në fund lutim Allah subhanahu wa taala kur të dalim prej kësaj bote, të dalim duke thënë fjalën e shpëtimit, fjalën la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, walhamdulillahi rabbil alamin.